Në vitin 1537, në Himar erdhi një nga sultanët më të fuqishëm të gjithë kohrave, Sultan Sulejmani. Kronistët Osman thonë se një djalë himariot i quajtur Damian u hodh nga një vend i fshehur për të vrarë sultanin, ndërsa i pushonte. Rojat e sultanit të coptuan me jatagan Damianin, por s'mundën të coptoni dhe të vdisnin imazhin kujtesor të djaloshit Tarbriz. Duket se figura e Damianit fluturon si një binjak ajror, e prejëndre, i të njëjtit fat tragjik të shqiptarit Milosh Kopiliki në fushën e mëllenjave, në Kosovë, me 1389, ku pas i vrau Sultan Muratin u masakru edhe vetë. Kuptohet se Sultan Sulejman Kanunliu e bombardoi kështjell në Himarës, por himariotët nuk u nënshtruan, dhe kjo krahin aq shumë që e plot fuqishme, sa që perandori Osmani u detyrua të njihte një lloj autonomie, dhe për këtë shpalli venomet e Himarës, që u shkruan në pllaka bakri të mëdha, ku shpallej urbi e torbi, dhe pjeverrisja himariotëve, mos pagimi taksave dhe drejta për të përdorur flamurin e tyre të lundrimit në anije. Historia na thot edhe tjera motive shumë të çuditshme. Himarioti Anton Linerosa, si pas barletit, mori pjesë në kuvendin e Lezhës dhe u vrant betejnë e Torbjollit në 23 mati më 1424. Princi Balsha i dytë ka qenë zotruet i Himarës. Pas vdekjes ti zotruese që gruaja Komita Muzaka, jam duke sjellë në vëmendjen tuaj për jetimet interesante të moj komzekjos, vëzhguesit të mpretet ditur. Treva Himarës ishte pashembull dhe jashtëzakonshme në pikpamje geografike, ekologjike dhe trashëgimisë historike e kulturore. Himarën unë mund ta krasoj me një princesh të magjepsur në gjumë. Kjo princeshe gjenezave të Mugta duket se ka lindur nga një eposi të jetëshëm. Befas është ngurosur e shtrirë buzdetit dhe pret të zgjohet dhe ende nuk është gjuar. Kjo metaforë buron nga prallë dhe ju lutem shumë mos e keq kuptoni dhe as mos e shpërdoroni, por unë kam dëshirë të besoj në një zgjim të ri të kësaj princeshe. Emri Himarë si toponim përmendet te Homeri të paktën që nga shekulli i 13 para Krishtit. Marim Barlet jetë citon Homerin, a i shkruan se kjo është Himara e Odiseut, vend malor kundrejt Korkyrës me popull pamposhtur e luftarak. Nga fjala Himarë ka rrjedhur edhe emri Kimera, një lloj kafshe hibride, qenie mitologjike me turbdhije dhe kokluani, me bishgjarpri. Njihet një skulpturë në historinë e artit e quajtur si Kimera Etruske, e derdhur në bronz. Pra, në vetë emrin e Himarës ka një fantazi të brendshme dhe potenciale, një projekt mitologjik shumë të vjetër. Himara është një nga perlat e Kaunis Ilire në shekuj. Banorët e brigjeve të saj janë quajtur fisi Keraunëve, nga emri Vargmalit. Zeusi Keraunëve më i vjetër se ai mitologjisë greke. Vetë kreshtat malore të Akro Keraunëve ose maleve të vetimës kanë qenë sipas profesorit Cambridge-it Hamon, që unë kam patur rastin të takoj në Tiranë para shumë viteve, djepi lindjes së kultit Zeusit, që ka si atribut rufen. Ky prototip i Zeusit u zhvendos më vonë në Olimp të Greqisë. Emri malit të Ikes shpreh pikrisht një emër binjak të maleve të vetimës. Gjithnjëj ka menduar këto ide, sidomos kur bëja zhytje në nujore në Palas, Dërmi, Porto Palermo dhe sidomos në gjirin e Gramatës në Karaborun. Para shumë kohësh, konsulli francez Pugvili, që ka jetuar në borin e Alipasht e Pelenës, ka shkruar i entuziasmuar për brigjet e Himarës, duke qenë akoma më i skajshëm në ide të di. A i ka shkruar, nëse Homeri do të kishte zgjedhur malet e Himarës, për skenë e Iliadës, gjyrat do të kishin marrë rrjedh tjetër. Pugvili mendon se në Himar ndodhet burimi argjend që e përmend Plini. Në dokumentat mesjetare përmendet burimi mbretëror, ku vinin dhe perandorët e Bizantit. Për Himarën dhe Kaunin kanë folur Herodoti, Tukididi, Skymni, Livi, Virgili. Në këtë zonë ka gojdhëna lokale për shpellën e Polifemit, ku pati aventurën e tij të pabesueshme dhe të paharruar Odiseu. Duket sikur parahistoria zanafillore e Himarës është përkatur me yllësi perëndish dhe qenie të shpirtëzuara. Kaq shumë autorë legjendar të antikitetit kanë folur për të. Për të mos harruar më vonë gjeniun e romantizmit poetin Byron, i cili ka shkruar vargje të shkëlqyera për himariotët luftar. Arkeologu francez Leon Rey ka skalitur këto fjalë: nëse Shqipëria ka mese të mburrët,
Ajo në radhë parë duhet mburret me historinë e Himarës. Dhe ja, në palas para shumë vitesh është gjetur një përkrenare bronzi tipike ilire e shekullit 5 para Krishtit. Për fat keq kjo përkrenare sot të zhdukur. Është e pafalshme që nga shteti shqiptar nuk janë organizuar ekspedita arkeologjike në Himarë. Dhe me letë mureve të kalas kanë gurë të mëdhenjë ciklopik të tipizuar asi mure pelasgjike, që të pak të janë të lasht nga shekulli 5 para Krishtit. Pa dyshim në këto mure jeta ka qenë akoma me vjetër. Një forcë e çuditshme, një lloj elani jetësor, siç do të thoshte filozofi Bergson, e ka ngritur jetën e njerëzve në shpatet e bregut detit duke i emërtuar përfundimisht ata si bregdetas. Fshatrat e Himarës mund të quhen si qytetet vogla, te për të lashta, që përbëjnë një bijuteri prallore. 7 fshatrat e Himarës si në një numur pa didit, Palasa, Dërmiu, Vunoj, Himara, Piluri, Kudhësi, Kjeparoj. Por në dokumenta flitet edhe për një koncept për të gjërë të Himarës, ku përfshihet dhe Nivica, Piqerasi, Lukova, Dukati, Aradhima, Trajasi, Gumenica, Tërbaci, Lopsi, Mavrova, Vranishti, Smokthina, Kalarati, Lepenica, Progonati dhe Tepelena. Por unë duhet përqendrohem të vendbanimet e bregdetit dhe jo të kështrirje e ndikimit të administrativ në periudën mesjetare. Himara është edhe të mjaftueshme në krejt dëshmit e saj që janë dëshmit të klasit parë, por fatkeqi shumë pak të studiuara. Kurio monumenti është deti prallor jon që lidhet me legjendë shumë të hershme të jonit, Sibirit Dyrrahut, të cilin e vrau gabimisht Herakliu dhe e hodhi trupin e tij në det, duke marrë deti përfundimisht emrin jon, të një nipit të dinastisë së mbretërve ilirë të Durrësit. Piktori anglez Edward Lear, siç dëshmon ditarin e tij, e shkroi emrin me skalitje në një nga shkëmbinjt e Himarës. Por ky mbishkrim, që është një lloj gjerdani perlash për ne shqiptarët, ka humbur si shumë dëshmi tjera nga pangopsia e harresës. Pash dhe vëzhgova në mënyrë të veçantë kalane Himarës, muret pelasgjike që janë tepër të dukshëm, hierën dhe të lexueshëm. Mbi to dukeshin mbeturinat e rindërtimit të kësaj kalaje nga Justinian i Madh, perëndori ilir i Bizantit. Kjo kala pati edhe një rindërtim në shekullin e 12, gjatë betejave apokaliptike të Normanëve nga një anë dhe Bizantinëve dhe Arbërve nga ana tjetër. Himariotët nuk kanë rreshtur për të patur lidhje me Evropën perëndimore. Në 12 korrik 1577 plejtë e Himarës dërgoi një letër për papën, të cilën e shpun në Rom gjikola me Gjergj Katasin. Në këtë letër ata i thonë papës se janë arbër, se krenohen me Skënderbeun dhe se kërkojnë që Evropa të uja parë për të luftuar kundër pushtuesve. Një letër e dytë është dërguar papës më 1581, ku i thonë se janë gati 50.000 luftarë shqiptarë të ngrihen në kryengritje. Papat i Romës bërit diçka të jashtëzakonshme, nisi misionar katolik gjatë shekujve të 16 dhe të 18. Për dy shekuj me radhë këto misionar të ditur pjesa me madhe me origjinë shqiptare bën të mundur që të gjallërohej shqiptarësia, të lëvrohej gjuha shqipe. Në shekullin e 18 Himariot të dërguan në Rusi Pango Bigilin dhe Hil Kristofirin, tek Caresha e Rusis Elisabeta Petrovna. Në letrën që dërguar Careshës shkruhej, flasim shqip, atë gjuhë që flitet në tërë Shqipërinë, deri në Bosht. Më vonë janë po Himariotët që i dërgojnë letër mbret Ferdinandit të 4 në Itali. Të tëra këto letra janë një kanë korrespondencat më të çuditshme në kohra që kanë bërë shqiptarët me Evropën. Faleminderit.